Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar hetimet paraprake të procedimit penal nr. 49 të vitit 2023 dhe ka kërkuar dërgimin në gjyq të disa të pandehurve, përfshirë Klajdi Dervishin, Arteid Musallarin, Eltion Danin, Nikolin Nokun dhe Zamir Hoxhën, të akuzuar për trafikim të lëndëve narkotike si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Të gjithë ata janë arrestuar në periudha të ndryshme dhe po hetohen në masën e sigurisë arrest me burg. Grupi kriminal i drejtuar nga Jetmir Kastrati operon kryesisht në Danimark, Suedi, Holland dhe Belgjik, duke u angazhuar në trafikimin dhe përpunimin e lëndëve narkotike, si kokaina dhe kanabis sativa. Autoritetet daneze kanë arrestuar dhe dënuar anëtar të tjerë të këtij grupi, duke përfshirë Kastratin dhe disa shtetas shqiptare të huaj të përfshirë në veprimtari të paligjshme. Hetimet janë zhvilluar në bashkëpunim të ngushtë me autoritetet e drejtësisë në mbretërinë e Danimarkës. Të pandehurit kanë të drejtën e apelit dhe procedimi vazhdon në gjykatën e posaçme.